të vonë, të mangët dhe absolutisht pa asnjë lloj vizioni për të mbështetur sipërmarrjen, sidomos prodhuese, që të paktën të ruaj dy, le të themi dy veti, vetin e vet konkuruese dhe të ruaj vendet e punës. Të gjithë grupet në këto moment janë vulnerabël. Pa dyshim që sensibilizimi shkon drejt të pamundurve, pensionistëve, pa tjetër dhe fëmijëve, sepse i harrojmë nga njëherë, që edhe fëmijët janë një grup i cili po e përjeton totalisht më ndryshe se sa ne. Këtë lloj, siç ka përjetuar pandemia, ne nuk i kemi vënë fare ujë në zjarr për fëmijët, po fëmijët kanë qenë, janë ajo është, ato janë e ardhmja, nëse e ardhmja goditet që kaq në ne moshtë... kemi punë ujë në zjarr dhe kemi përjetuar vetë. Po, po neve presim nga ato që na ndërtojnë të ardhmen. Kështu që përjashtimisht këtyre grupeve, kalojmë ke ajo që është më e rëndësishme. Për mua, për nga rëndësia fillojnë prodhuesit. Dhe për nga rëndësia fillojnë prodhuesit e bujqësisë të parët. Sepse edhe ato kanë pamundësitë e tyre. Edhe ato kanë, le të themi, problematikat e tyre të kushteve të motit, pasigurisë, pa dyshim që kemi të bëmi një produkt gjallë i cili po nuk u trajtua ashtu siç duhet, e humbim me ditë. Pastaj fillojmë me prodhuesit e tjerë. Dhe më pas duhet merremi me pjesën e shërbimeve, sepse janë jetike, dhe më pas merremi me importuesit. Që në fakt ne e fillojmë mbrapsh, gjithçka. Merremi me importuesit, takimi i parë i kryeministit ka qenë me importuesit. Do thushti sepse ishte një produkt, sepse nafta goditi në mënyrë transversale gjithë sektorët. Pa tjetër, po janë aq pak importuesit e naftës sa nuk ka nevojë me bësh show, po ti mund t'i thrasësh absolutisht në zyrën e ministrit të financave dhe ekonomisë, nuk ka nevojë me bësh show kryeministri, dhe i thuhet zotëri dashur, ju jeni këtu sepse jeni të monitoruar për shkak të VSH-s, për shkak të akcizës, për shkak të inspektorateve të ndryshme. Dhe formula e tyre është shumë e thjeshtë. Formula e fermerëve është më koklavitur. Formula e prodhuesve është më e konklavitur, sepse ke të bësh me prodhime të mënyrave të ndryshme, teknologji të ndryshme. Pra, gjithmonë kryeministri shkon tek shortcut-i dhe anashkalon atë që është hall i madh në fakt për të dhe le të themi punë më e madhe. Të merresh me ne është punë më e madhe, padyshim. Ju jeni flitur gjatë kësaj situate qoftë edhe për t'u konsultuar dhe për të gjetur një të mesmetar, se që se është një situatë e vështirë. Unë do të thoja që organizata biznesi të cilat unë njoh dhe me cilat unë punoj dhe bashkëpunoj, nuk janë thirrur. Nëse kryeministri ka thirrur individ caktuar që janë prodhues dhe mund të ketë marrë feedback nga ato, mundet. Por organizata biznesi jo. Që do thotë nuk ka një ulje, një dialog të strukturuar për të thënë ku kemi probleme, në cilat sektor. Pra, ideja kush është që e para nuk kemi luftë tjerë, sepse kemi një lloj situate siç ishte 2008-2009. Kriza e madhe botërore financiare, por nga ana tjetër ne duhet të kemi parasysh një gjë që këto lloj krizash që kryeministri thot luftë, nuk kalon vetëm. Sa herë që ne kemi një problem, ne thrasim partnerin kryesor. Dhe kush është partneri kryesor i një qeverie? Sipërmarrja. Jemi 80% e punësimit, mbi 85% të ardhurave etj. Krijohen nga ne. Tash po se thirrë partnerin i cili është aty dhe është aty edhe në ditën e keqe dhe ti thjesht e lajmëron dhe i thua, zotëri dashur, kjo është paketa ime. Se me kjo e ka bërë kryeministri e di. Unë nuk besoj që kjo paketë është konsultuar edhe në Komision të Ekonomisë.